Shëndetë gjithë mi se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion, do ndalemi fillimisht të titujt. Duke filluar nga nesër në shkallë vendi, do të nisi inspektimin në çdo objekt për masat e sigurisë publike nga zjarri. Ky urdhër u dha sot nga Ministria e Brendshme që nis zbatimin nga nesër dhe në mënyrë periodike për masat mbrojtjes nga zjarri. Detajet e reja janë zbardhur në lidhje me portugezin Ruben Saraiva, i cili një ditë më parë u la në burg për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj më 19 prill në Shëngjin, me antiplum në gjyq që ai ka pretenduar se në Shqipëri i rrezikohet jeta. 52-vjeçaria italiane që u plagos me plum qort gjatë festimeve natën e ndrimit të viteve në Tiranë ndodhet ende e shtruar në spitalin e traumës. Familjarë dhe avokati i saj italian Vito Leonardo Coldolero kërkojnë të transferojnë në Itali për operacion që do i heqë plumbin duke pritur miratimin nga mjekët shqiptar. Shqipëria ka bërgati udhërfyesin për institucionet një draft plan që parashikon hartimin e kuadrit ligjor në përputhje me atë të BE-s në kuadrë të procesit të integrimit. Dokumenti publikuar për konsultim, parashikimin e votës e emigrantëve brenda vitit 2024 dhe reformë zgjedhore brenda 2025. Shumë prej të huajve dhe emigrantëve zgjodhën Tiranën për të festuar ndërrimin e viteve. Mereme Berisha nga Kosova thotë se pas 30 viteve në Gjermani, feston në kryeqytetin shqiptar ku thotë se kanë kaluar më mirë nga sa mendonin. Pas festave, kemi nevoj për të rikthyer një regjimi ushqimor të ekuilibruar për të pastruar metabolizmin. Dietologja Anila Kalleshi në këshilon një regjim me ushqime të shëndetshme, por pa nashkaluar vaktet. Më shumë se një vit pas transferimit për 100 milion euro të Manchester United është gati të hijdorë nga Jadon Sancho, pra anglezin Dortmund po bënd të pamundurun për të rikthyer në Bundesliga.